për 60 vjet dhe talentin tënd, shpirtin tënd. Falenderojmë që jeni pjesë e shoqërisë tonë. Kam nderin dhe kënaqësinë sot që ju jap në emër të zonjës Margariti mirënjohjen. Kushte për ta ndërmarrë këtë nisëm dhe për më tepër për ne ky është një vit simbolik sepse kemi 100 vjetorin e bibliotekës kombëtare. Takimin para dy ditëve që kam pasur me të gjithë drejtorët, ata janë përgatitur për një agjendë mjaft të thellë për kalendarin tonë të përbashkët dhe është rast i mirë që ne sot do ta diskutojmë dhe do t'i bashkërendisim të gjithë.